Po shikoj kunatin që po gatuan. Edhe nuk të vjen turp. Edhe te familje burrit edhe në shi, gjitha ta njerëz po presin që të hanë atje. Po mirë, po ja po i bën kunati. Unë erdha këtu solla tyja, çau, çau, çau. Po nuk të vjen turp. Ç'u veshe kështu edhe mungeshe? U vesha se jemi në vendin e burrit edhe që ta nderoj vesha fustan të gjatë. Turp le nam, sikur të ishte mami këtu tani të kishte pirë. Jo, mo, jo, më kishte pirë. Well done. Shi, shi, shi. Le nam, le nam. Mësuash, ja, do provoj se si i bëri specat kunati. Po nuk të tha njeri moj të pro, këto se janë djegës, ma vri. Se kush të mbledh kjo pastaj, lere. Really tasty, but really spicy. Yeah, spicy sure. Could be Nuk mjafton që po gatuani shkreti kunati, po i thotë që janë shumë të djegja. Ready? Well done, se kjo ka ca punë. Ndaj se pastroj një portokall se këtu në. Të më japësh edhe një çik mua se me të mishka që kam ngrënë, më ashtu si shumë djamë. E vaj kuti. Aha, se këtu të pak në Egjipt janë pa ilaçe pa gjë. Janë të shishme. Aha.